O shoku home! Ja, jam këtu në koncert. Lere, lere, se këtu po bëhet Nami, Nami, Nami. Si? Si nuk po të gjënë shurma fare, mo? Këtu është Nam fare, mo, qa flet? Lere, lere, se që nga ndhe ca gota që të të them. Ure, si ka mundësi që nuk të gjënë shurma, gjanëm? Ik tani se filloj dhe pjesa më e bukur, po, ha? Tani, do të dëgjosh aq pastër se askush nuk do të besoj se ku ndodhesh. High Definition Voice nga AMC. Ju sjellim teknologjinë High Definition Voice që të përjetoni cilësinë, pastërtinë dhe qartësinë maksimale të zërit në telefonatat me rrjetin AMC. Cilësia më e mirë e zërit në rrjetin më të mirë. Ohu, shoku, na lodhe. AMC, bota jonë, ti.